Përshëndetje. Ju ka ndodhur edhe juve ndonjëherë që të mos keni dëshirë të bëni asnjë lloj gjëje. Edhe unë sot ashtu ndihem, nuk kam dëshirë të bëj asgjë. Por nuk do ta lë këtë ndjesi që të më mundi. Do filloj të gatuaj një vakt shumë të shëndetshëm. E kam theksuar edhe në video të tjera, unë nuk jam as mjeke, as dietologe. Kjo është eksperienca ime dhe ky është regjimi im ushqimor i sugjeruar nga dietologja ime tek spitali këtu në Francë. Ndiqeni videon dhe shikoni se çfarë vakti të shëndetshëm po përgatis. Peshku i bardhë përmban proteina, kalori, yndyrë, karbohidrate, omega 3, fosfor, kalium, vitamin B12, selen dhe jod. Dhe tani po nis me përgatitjen. Në një pjatë të thellë do hedh 2 lugë miell, do shtoj tek mielli pak rigon, hudhër pluhur dhe piper të zi. Po i shtoj përshije dhe pak pluhur speci ose piper të kuq. Do t'i përziej mirë të gjitha. Do t'i lyej filetot e peshkut në të dyja anët me përzierjen që bëm me miell dhe me erza. Fileton e peshkut tani e kemi gati për ta skuqur. Vendosim në zjarr një tigan dhe shtojmë në të vajin e ullirit. Pasi vaji është nxehur pak, do shtojmë në tigan filetot e peshkut për skuqje. Pasi janë skuqur në njërin anë, do i kthejmë të skuqen dhe në anën tjetër. Tani peshku është skuqur në të dyja anët, ka marrë këtë ngjyrën e artë dhe unë do i shtoj brenda një gjysmë limoni. Mielli që kemi lyer peshkun bashkë me erza dhe limoni krijojnë një salcë kremoze shumë të shijshme për peshkun. E largoj tiganin nga zjarri dhe i vendos kapakun që ta ruaj aromën. Për ta shoqëruar peshkun do përgatis një sallatë me spinaq, sepse të gjithë i dim vlerat ushqyese të spinaqit. Kam vendosur një tenxhere në zjarr dhe uji sa po fillon të marrë val, po e shtoj spinaqin tek tenxheria. Po e lej në zjarr sa po të ngordhet pak spinaci, do ta largoj nga zjarri dhe do ta kulloj. Mua më pëlqen shumë peshku me pure patatesh, kështu që vendosa të përgatis pak pure. Pasi i kam zier patatet, do t'i shtyp me anë të një piruni, do t'i vendos përsëri në zjarr, do shtoj gjysmë gote qumësh, që të përzihen bashkë dhe të krijojnë masën kremoze të pures. Pasi patatet e shtypura janë bërë krem me qumshin, do shtoj një majluge gjallë, do shtoj 2 copë nga këto djathbebet e vogla, sepse më pëlqen shumë shija që i japin, dhe do ta trazoj që të përzihen të gjitha së bashku. I shtojmë dhe erza sipas dëshirës, unë i kam shtuar rigon, piper të zi dhe pak hudhër pluhur. I përziejmë të gjitha së bashku dhe tani pureja është gati. Të gjitha tani janë gati dhe po i servir në pjatë. Kam shtuar të parin spinaqin, po i hedh vetëm pak pluhur hudhre, sepse më pëlqen shumë, dhe limon sipër, po i shtoj dhe pak vaj ulliri. Me anën e një luge, po e kaloj purenë në pjatë, po e përhap në këtë mënyrë që të vendos filetot e peshkut sipër. Pasi kam shtuar filetot e peshkut, do hedh sipër edhe salcën që na u krijua nga mielli dhe limoni. Ka një aromë fantastike. Ushqeje trupin tënd me gjëra që t'i japin forcë, jo vetëm ngopje. Shëndeti nuk ndërtohet brenda një dite, por nga zgjedhjet që bën çdo ditë. Ky ishte një tjetër vakt në regjimin tim ushqimor. Një vakt që unë e konsumoj shpesh për vlerat e tij ushqimore që përmban, sepse unë kujdesem për shëndetin tim. Faleminderit që e ndoqët këtë video deri në fund. Mos harroni të bëni like dhe të lini komente rreth videove të mia. Bëni subscribe nëse jeni të rinj në kanalin tim dhe mos u largoni nga ky komunitet për të tjera receta për një regjim ushqimor dhe një trup të shëndetshëm.
Shihemi në videon e radhës. Miru pafshim!